Për krahas të partisë Grom të udhëhequr nga kryetari i saj Stef Shakimovski, që në mesditë u stacionuan para gjykatës kushtetuese, duke vendosur tendat. Organizimi kësaj proteste erdhi disa orë para se aty të mbahet protesta e thirrur nga Platforma për Politikë Qytetare Hajde, kundër vendimit të gjykatës kushtetuese për faljen e personave të përfshirë në parregullsinë zgjedhore. Jakimovski tha se kanë dalur aty për të mbrojtur institucionet dhe nuk bëhet fjalë për kundër protest. Po organizacija na građanska opcija za Makedonia, Lëvizja për Maqedoninë do të organizojmë mbledhje të qytetarëve në mbrojtje të institucioneve maqedonase. Ne mendojmë se çdo kush duhet të punojë konform ligjeve dhe kushtetutës dhe në pajtueshmëri të bindjeve personale. Askush nuk ka të drejtë të bëjë presion ndaj institucioneve. Sipas tij, qytetarët do të jenë të gatshëm të mbrojnë institucionet e tyre. Platforma për politikë qytetare Hajde ka dënuar zaptimin e hapësirës nga kundër protestuesit, pasi që sipas saj protesta e tyre ishte paralajmëruar disa ditë më parë. Përfaqësuesit e saj thonë se me kundër protestën organizuar nga pushteti, edhe njëherë tregoi se është i gatshëm të pengojë sundimin e së drejtës dhe të shkelë liritë themelore të qytetarëve. Protesta së thirrur nga Platforma për politikë qytetare Hajde i është bashkangjitur edhe LSDM-ja. Petre Shelegov, zëdhënës i saj, theksoi se qytetarët duhet të dalin në numër sa më të madh për të mbrojtur drejtësinë. Sipas të gjykatësit e kushtetutës nuk kanë kredibilitet për të marrë vendime sipas ligjeve të vendit. Interes në sitë e građani, interes në Republika Makedonia. Në interes të të gjithë qytetarëve dhe vendit është sundimi së drejtës. Për këtë arsye sot qytetarët do të dalin masovikisht në mbrojtje të drejtësisë, të vërtetës dhe në mbrojtje të rendit kushtetues të Republikës së Maqedonisë. Shilegov thekson se kundër protestat janë të iniciuar nga VMRO-DPMN-ja si një hap për të okupuar gjykatën, me qëllim, siç thot ai, mbrojtjen e krimeve të tyre. Në përkrahje të protestës së Platformës për Politikë Qytetare Hajde kanë dalur disa parti politike dhe organizata qeveritare. Por disa nga partitë kanë bërë thirrje për uljen e tensioneve dhe gjetjen e një zgjidhje të pranueshme nga të gjitha palët. Protestat nga Hajde u thirrën pasi që gjykata nesër me dyert të mbyllura pritet të miratojë ndryshimet e ligjit për falje, me çrast presidenti do të mundësohet faljen e personave të përfshirë në parregullsinë zgjedhore. Iniciativa e dorëzuar në këtë gjykatë vjen pasi që prokuroria speciale nisi hetimet për rastin Titanic për parregullsinë zgjedhore, ku janë të dyshuar ish-ministra dhe zyrtar aktual shtetëror.